Pas suksesit në sekondat e fundit për Ball Tiranës, në fundjavë vllaznia e basketbollit është gati të debutojë në Ligën Ballkanike, e cila starton këtë të martë. Kuqeblu do të presin në Qazim Dervishi skuadrën e njohur malazeze Ibar të qytetit të Rozhaje. Zëvendës trajneri Ervin Bërdica dhe basketbollisti amerikan Perin tregojnë objektivat e vllaznisë në këtë kompeticion. Kena pa janë dy neshe. Tynet jena mundu mi gjithë ato pikët e dopta që i mendojmë nëse mund të kenë. Për analizojmë, mendoj që dherë nesër dhe në pojmë më të mirë. Po, skuadra vjenë përgatitet, jena të pa problemet që kishim dy neshe të fundit kampionatin tonë, edhe po punojmë fort në ata që të riparojmë, që mos në shfaqen të kjo neshe, se mund tjenë shumë problematike dhe në bojë neshen shumë më të fështirë se me skuadra shqiptare. The energy that the city brings to the game. Vllaznia është një skuadër e talentuar. Ndihem shumë mirë këtu. Më pëlqen energjia që qyteti i sjell kësaj skuadre. Mendoj se do të shkojmë larg në këtë kompeticion, edhe pse ka shumë skuadra konkurruese. Do të jemi pretendent për titull edhe në kampionatin shqiptar. Hopefully we can get more transition. Vllaznia Ibar do të luhet në orën 18:00 ndërsa Pallati i Sportit ashtu si ndaj Tiranës pritet të jetë i mbushur në të gjithë kapacitetin e tij nga sportdashësit shkodranë.